Makina fluturuese ARK ka përfunduar fluturimin e parë 35 minutash në Slovaki, midis aeroporteve Nitra dhe Bratislava. Automjeti arriti një shpejtësi prej 170 km/h. Makina është e pajisur me një motor BMW dhe funksionon me karburant të rregullt me pompë benzine. Fluturimi 35 minutash nga Nitra në Bratislav ishte një moment historik i zhvillimit dhe e çon atë më pranë hyrjes në prodhim, tha Klein Vision. Krijuesi i tij, Stefan Klein, tha se mjeti mund të fluturonte rreth 1000 km në një lartësi prej 2500 metrash. Ndryshe nga automjetet ftoll, ARK kërkon një pistë për ngritje dhe ulje. Zhvilluesit thonë se ARK, i cili tani ka përfunduar më shumë se 40 orë fluturime provë, do të ishte i shkëlqyeshëm për kohën e lirë dhe udhëtimet vetëdrejtuese dhe si shërbim komercial taksi. Mjetit i duhen 2 minuta dhe 15 sekonda për të shndruar në një aeroplan. Gjithashtu, mund të mbaj 2 persona me një peshë të kombinuar prej 200 kg.